Do t'i vukaj. Si duhet ta shoh bota, si duhet ta shoh Perëndimi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si duhet ta shoh NATO, fjalimin e Vladimir Putin, por edhe aneksimin e katër rajoneve përmes një pseudo-referendumi, siç e quajnë ata. Tani, shumica e dhënave apo drejtuesve tyre janë shpreh kundër. Unë nuk di në një vend që t'jetë shpreh, apo në një drejtues shteti, që t'jetë shpreh në shtetit kësaj që ka bën Rusia, s'po thëmë Putini se nuk është vetëm. Pra, në kë kanë, ai nuk ka gjithë dhe nuk do gjejmë shtetje. Kështu që kja është, me sa duket puna, kur nuk gjejmë shtetje tek Vučići, apo tek Dodiku, që akome nuk ka shpreh, kjo të regon që nuk do Po, më shtesë kush. duhet të jenë të qetë liderët të perëndimor NATO. Në asnjë mënyrë. Por të rikthehemi së kaluarës, unë fajsoj shumë NATO-n dhe Perëndimin. Përse? Pse? Qofse keni parasysh në 2008-ën, Perëndimi iniciojë një tashujtën sulm të ushtrisë georgjane për nërthojza shtirimin e Osetisë, jugut. Po të donë të Rusia për 3-4 rritë hynë të në Tbilisi. Elan Baltë, me gjithë se kishte armato, se kishte stërvit Elan Baltë, po vita një të E ka lënë Ukrajinë. Baltë NATO Ukrajinën? Po, jo Ukrajinën, flasë për Gjeorgjinë. Dakor, flasim Tani sot. flasim për Ukrajinë. Situatën tani. Në Ukrajinë, mas shprisjes apo shpërbërjes bashkimit sovjetik, kishte probleme në mes Rusisë dhe Ukrajinës, si që ishin ato të flotës detit zi, si që ishin ato të Sevastopolit, të pasurive tjerë, por nuk ishte armiqësi. Presidentet e parë të Ukrajinës marrin qëndrimet balancuara në mes Perëndimit dhe Rusisë. Po të shovish dy nga presidentet që e ndryshuan kursin, qoftë Jushenko, qoftë Janukovic, njëri nga Perëndimi, tjerë nga Rusia, u prishin balancat. Por, Perëndimi gaboi që e nxiti Ukrainën për të futur në NATO e tjerë. Dhe, megjithëse Putini në 2008-ën kishte paralajmëruar në konferencën e Mënihut, mos e kaloni vinë e kuqe. Duhan mos vendosni NATO, mos të vendoset NATO në kufit e Rusisë dhe mos vendoset baza. Ato vazhduan. Putini e shfrytëzoi. Kapi Krimin. Po. Qa bani Perëndimi? Me përjashtim disa sankcioneve që sharake po i qujon, zbani atë zjanë. Për kundrazi, i zhvilloj marlanjet ekonomike, në mënyrë të tillë që e fuqizu në Rusinë, për shembull në Gjermanisë. Me gjithë të zhvillime, qoftë Krimen, qoftë Donbasin, qoftë Luhanskun, ku vazhdojnë të lufta pra, praktikisht të u bënë, u shpallën republikat popullore të pavarura etj. Etj. Por faktikisht ato shkuën drejt Rusisë, ato filloi rusifikimi, u fut rubla, u fut në shqetësi, etj. Etj. Çfarë bënte Perëndimi? Perëndimi vetëm rriste marrëdhënët ekonomike me Rusinë. Nësa e ty nuk fuqizu Rusia. Gazi, nafta, gasjellësi 2. Pa. Rrjella 2. Qa do më thanë? Pikrish mas kësaj. E tjerë, kohën e tani të sankcioneve, rrëth 300 kompani të huaja veproni në Rusi. Para 4 ditësh, masi u shpallë referendumi, u deklaru që do të vëmë sankcione dhe nuk do të lejojmë eksportin e disa pajisjeve speciale në Rusi, cilat përdorin industrinë ushtarake. Pra deri tashti, Perëndimi paska eksportu pajisje të teknologjisë lartë, qipa e disa çelije speciale, për ushtrinë ruse. Qa do më thënë, e ka fuqizu Rusinë. Dhe tani Rusia urla, bënë të që bënë.